Sot do bëjmë disa kek me cheese, me djath të vogla. Marrim biskotat këto, ose çfarë do lloj biskotash, ose me qumësht, ose me çokoladë, me çfarë duash. I hedhim në mikser. I grim. Mendoj se kjo është të nëmë këshu. Dhe tani këtu do t'i hedhim gjallë. Gjalpin e hedhim avash për të parë se do më pak apo më shumë. Unë mendoj se do dhe një qik. Në temperaturën e dhomës gjalpin. Gjithmonë. Mendoj se është gati. Sot do ta bëjmë në këtë masën këtu. Çdo njeri ka në shtëpi nga këtë masë dhe do vëmë prej letre ose prej silikoni, si ti kemi në shtëpi. Masat për cheesecake. Dhe hedhim bazën. Një lugë me bazë. Dhe e ngjeshim me një, unë zakonisht përdor një gotë të vogël që e ka këtë fundin me shesh të drejtë. Sepse bëhen edhe në mënyrë. Pra ngjeshim fundin. Dhe unë do ta bëj sot të pjekur në furrë. Zakonisht bëhet edhe duke qëndruar në frigorifer, po unë do ta pjek këtë bazamentin derisa të bëj atë pjesën që do t'ja hedh sipër, do ta lë për 10 minuta në furrë në 180 gradë. Do hedhim djath, mascarpone ose çfarë do lloj djathi, por që të jetë i shkrirë, djath i shkrirë. Do hedhim. Unë zakonisht nuk i hedh sheqer dhe bëj me qumësh panda, sepse nuk më pëlqen t'i hedh sheqer. I hedh qumësh panda. Mund t'i hedhësh një filxhan të vogël kafeje me qumësh panda, me qëllim që mos bëhet shumë i ëmbël. Kaq. Edhe putim në mikser. Derisa të krijohet një masë jo shumë e krahë, po jo shumë e lëndë. Duam një masë homogene. Edhe pak vanile. Një lugë të vogël në vanile. Në vazhdoj. Si që shikon, kjo është juaj të masë homogene. Mbaruam me punë me këtë. Tani, në një tas tjetër,
kemi krem, double cream ose krem, edhe këtë rapi me të një të ngrihet vëllimi. Mbajmë TikTok, jena të fillim. Pra i bashkoj masat, kremin me kremin e djathit. Edhim edhe cipa limoni, edhe lëng limoni, lëngun e një limonit madh, dhe e trazojmë. Zamenti është pjekur 10 minuta, shtohu, edhe tani edhim në një luk me masën sipër në ujë në fillim. Dhe i sheshojmë me një thikë të hollë, me një thikë të mprehtë. Kur e shikojmë që do në një kështu që do edhe pak më shumë, i hedhim që më shumë, në qëllim që të bëhet në mënyrë të njëtrajtshme. Se kanë që më shumë. Do të pjekim në furr, kam një tepsi me ujë të vakët, i vëm një pecet poshtë, si banjo marin, edhe vëm këtë, dhe pjekim në furr në 180 gram për 20-25 minuta.